Po marrëveshja me Turqinë, Dritan, për këta avion, se bëhet fjalë. Edhe marrëveshja me Turqinë ishte për këta avion dhe marrëveshja, nëse mbani mend, marrëveshja me Turqinë për këta avion u prish për shkak se turqit blenë S-400-ën. Pra, për këtë arsye u prish. Është prishur marrëveshja. Aktualisht nuk kemi marrëveshje për për F-35. Jo, për F-35 nuk kemi marrëveshje, pavarësisht premtimit të Trumpit që i dha Erdoganit kur ishte në takim, por marrëveshje për F-35 nuk ka, për arsye se Senati ka marrë një vendim që të, të mos i jepen F-35-at Turqisë dhe të mos jepen as as motorrat, sepse motorët e F-35-s Turqia do i përdorte për avionin e vet të ri që ka prodhuar avionin Kan. Dhe Senati ka vendosur që as F-35 as motorët mos t'i jepen Turqisë. Dhe e gjitha arsyeja ka qenë S-400-at. Pra problemi i parë që u ndal dhe se Turqia u hoq nga vendet të cilat ishin pjesë e F-35-s, është sistemi S-400 që Turqia bleu nga Rusia atëherë sepse i merr të dhënat e avionit dhe atëherë avioni s'ka më vlerë për armikun. Pra Turqia s'ka hequr dorë nga S-400 Dritan? Jo, Turqia vazhdon ta ketë S-400 pavarësisht se nuk e ka përdorur, nuk e ka vënë në përdorim, por nuk ka hequr dorë, edhe pse i është kërkuar që ta shesi, nuk e ka shitur. Ndërkohë, mund ta shesë fati i marrëveshjes së Turqisë duket se do jetë do ketë edhe marrëveshja me Arabinë Saudite. Unë mendoj që po, është ekzistenciale për industrinë ushtarake amerikane dhe për Pentagonin kjo lloj gjëje, pra në rast se bëhet, cënon totalisht sigurinë kombëtare të Shteteve të Amerikës. Kështu që unë mendoj që Trumpi do tërhiqet, pra janë deklarata të Trumpit, pra këto që Trumpi çon lart e poshtë në mënyrë të papërgjegjshme, por në momentin që specialistët e vënë para faktit kryer, shpeshherë ka qenë që është tërhequr dhe mendoj që do tërhiqet sepse është e pamundur të realizohet kjo. Ndërkohë, Dritan, meqë jemi te Pentagoni, do doja të lidheshim pak me faktin që së fundmi po njoftohet që gjeneralë amerikanë kanë vendosur në tavolinën e Donald Trump një mundësi sulmi tokësor, ajror etj mbi Venezuelën. Si si e vlerëson këtë këtë situatë? Nuk është përcaktuar qartësisht se në çfarë niveli do të jetë sulmi, pra do të jetë në të gjitha nivelet tokësore, ajrore dhe detare, pra është përcaktuar një sulm, por nuk është përcaktuar, pra, ata e kanë përcaktuar, por nuk është bërë qartësisht, nuk është bërë publike se në çfarë niveli do të jetë. Është bërë aktualisht dihet vetëm emri i operacionit që i kanë vendosur, pra operacioni është Southern Spear, Pra heshta jugore. Heshta jugore, po. Ky është emri i operacionit që ata do të bëjnë, por nuk dihet se në çfarë niveli do të jetë operacioni, pra a do të përfshijë trupa në tokë apo nuk do të përfshijë trupa në tokë, do të jetë vetëm goditje me raketa apo do të jetë edhe goditje me avion, apo do të ketë edhe goditje detare pra të, të bazave ushtarake dhe të godinave qeveritare të Venezuelës. Jemi në atë që vetë fakti në rast se kjo ndodh, pra e para ndodh për të hequr vëmendjen nga problemet e brendshme politike dhe problemet e brendshme që i kanë dalë Trumpit së fundmi, sidomos me publikimin e emaileve të dosjes të Epsteinit. E para dhe e dyta është kryesore fakti që në rast se Amerika vendos t'i hapi luftë Venezuelës, atëherë tregon që Amerika po heq dorë nga hegjemonia e saj globale dhe po shkon drejt aplikimit të plotë të doktrinës Monroe. Doktrina Monroe parasheh që Amerika duhet të mbajë nën kontroll hemisferën jugore. Po, dy Amerikat, Amerika pra, Veriore, Amerika Jugore. Po, dhe të mbajë këto, dhe të mos merret me çështjet globale. Pra kjo është doktrina Monroe, totalisht. Dhe në po, rast se i kthehet aktualisht Venezuelës, domethënë që ka hequr dorë nga hegjemonizmi global, pra e ka parë që nuk mundet Në atje të komandojë gjithë botën, Kinën, Azinë Jugore, Azinë Lindore, të komandojë Iranin e këto tjera dhe përqendrohet vetëm në zonën rreth shtëpisë saj dhe vetëm në Venezuelë. Në rast se do të ndodhi kjo, sërish do të ishte unë mendoj që do të ishte katastrofale, pra në rast se Trumpi do ta fuste Amerikën në këtë luftë, do të ishte katastrofale për Amerikën për arsye se jo vetëm që do të rrëzonte doktrinën Monroe, për arsye nuk do ta bënte të mundur që të kontrollojë jugun e, e hemisferën jugore të, të globit, e cila është Amerika Latine, por kjo do të sillte një bashkim të të gjitha forcave majtiste në Amerikën Latine dhe në rast se do të hynte me trupa, atëherë kjo do të kthehej në një Vietnam të dytë për ë Amerikën dhe vetëm për faktin e thjeshtë se me datë 16 tetor është në Shtetet e Bashkuara në, në Amerikën Latine ekziston një një organizatë majtiste ë e shtrirë në 23 vende nga 27 vende të Amerikës Latine. Amerika Latine ka 27 vende. Kjo organizatë është e shtrirë ligjërisht e regjistruar në 23 vende të Amerikës Latine. Kjo organizatë quhet Lëvizja e Punëtorëve, Lëvizja e Punëtorëve pa Tokë. Lëvizja e Punëtorëve pa Tokë. Po. Kështu quhet organizata. Është organizatë e krijuar në vitet 80 me bazë në Brazil, pra nga organizatat e majta braziliane që luftonin atëherë dhe qendrën e kanë në Brazil, qendra e saj është në Brazil dhe kjo sot aktualisht që flasim në këto momente ka të regjistruar ligjërisht në këto 23 vende të botë të, të Amerikës Latine 1 milion e 500 mijë anëtarë. Dhe me tesër, pra 1 milion e 500 mijë anëtarë me tesër. Po jo vetëm e ka komplikuar për arsye se me datë 16 tetor të tetorit që shkoi në Radio Brazil, udhëheqësi i kësaj organizate deklaroi publikisht në Radio Brazil se organizata është mbledhur, ka marrë një vendim dhe ka marrë vendim që në rast se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të sulmojnë Venezuelën me forca ushtarake, ne kemi vendosur që të organizojmë brigadat ndërkombëtare, pra brigadat internacionale në të njëjtën formë dhe mënyrë të brigadave internacionale që luftuan në Spanjë kundër regjimit fashist të Frankos në 1936. Me këtë e kanë krahasuar veten. Po, dhe me këtë e kanë krahasuar dhe kanë bërë thirrje që kanë marrë vendimin që do t'i organizojnë këto brigada, pra nga 1 milion e 500 mijë të regjistruar. Këta të çojnë brigada, pra kjo e komplikon, po si punë e këtyre grupeve, ka grupe të tjera majtiste që nuk janë pjesë e tyre, siç janë në Kolumbi, Farku, që ka luftuar, ka gjithandej, të cilat do ta shfrytëzonin situatën për të luftuar kundër Shteteve të Amerikës dhe do t'ia bënin luftën Amerikës të kushtueshme nga ana njerëzore, të kushtueshme nga ana operacionale, të kushtueshme nga ana ekonomike dhe do ta detyronin Amerikën që jo më të aplikonte doktrinën, por të izolacion të bë, të bëjë të kalonte në izolacionizëm të plotë dhe të mbetej vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dakord, po Dritan, ka së fundmi ka pat dhe një marrëveshje me me Rusinë Venezuela. Jo, marrëveshja me Venezuela, me Rusinë Venezuela është për disa investime ushtarake të cilat i ka bërë është Rusia atje, nuk ka marrëveshje mbrojtje me Shtetet e Bashkuara me Venezuelën, as me Kinën nuk ka marrëveshje mbrojtje, ka marrëveshje të bashkëpunimit ushtarak. Pra të dyja marrëveshjet, si me Kinën, si me Iranin, edhe me Rusinë janë marrëveshje të bashkëpunimit ushtarak, po jo në jo të bash, jo të mbrojtjes ushtarake. Jo të mbrojtjes ushtarake. Pra të bashkëpunimit ushtarak, domethënë që japin teknologji ushtarake, kanë ndërtuar fabrika atje uzina, pra rusët kanë ndërtuar një fabrikën më të madhe të prodhimit të kallashnikovëve dhe të prodhimit të fishekëve Prodhojnë 70 milion fishekë kallashnikovi në vit. Fabrika po, po, që po. kanë hapur atje prodhon kallash edhe disa fabrika të tjera për prodhim armatimesh të tjera, i kanë shitur armatime të tjera. Ë gjithashtu Irani i ka shitur dron, i ka ngrit ka hapur një fabrikë me licencë të Iranit për prodhimin e dronëve të tjerë, pra dron Shahid, nuk e di të cilit nivel. Me Kinën ka një marrëveshje për çështje radarësh, pra është bashkëpunim ushtarak, po jo mbrojtje. Pra domethënë që nesër nëse plas lufta, asnjë nga këto tre vende nuk do të shkojë të luftojë në Venezuelë po. kundër Amerikës, por do të bëjnë njëjtën gjë që bën Amerika në Ukrainë. Dritan, pra, po ndërkohë aeroplanmbajtëset amerikane e, e, po afrohen afër Venezuelës edhe sinjalet janë që mund të ketë mund të ketë një goditje. Ku mund të ku mund të çojë Nëse ka një goditje. Një goditje do të ketë, do të tentohet në fillim ajo që u tentua në Iran, pra të goditet udhëheqja qeveritare dhe ushtarake, pra ky eliminimi i Maduros. Eliminimi i Maduros dhe të disa komandantëve ushtarak dhe do tentohet që me eliminimin e tij pastaj të ofrojnë këtë kryetaren atë opozitaren, s'është as kryetare e opozitës, ajo cilës ë për të cilën çmimi Nobel u militarizua më në fund, pra pikërisht për atë emër që ka, sepse është shumë ironike, çmimi Nobel, Nobeli është personi i cili shpiku barutin dhe neve japim e quajmë Nobel çmimi i paqes për Nobel, pra ai që shpiku barutin e japim si çmim paqe. Por këtë radhë ky çmim paqe i atij që shpiku barutin iu dha një kryetare e opozitës të një vendi për të militarizuar vendimin, pra për të rrëzuar qeverinë dhe për të vendosur këtë. Pra më në fund edhe ironia e këtij çmimi ra. Dritan, ndërkohë besoj e fundit për sot është marrëveshja e Shqipërisë, marrëveshja ushtarake e Shqipërisë me Izraelin, regjia duhet të kem Haaretzin aty që mund ta lexojmë, le të themi, edhe nëpërmjet një gazete izraelite siç është Haaretz, mënyrën se si e percepton Izraeli këtë marrëveshje. Si e vlerëson këtë marrëveshje nga pikëpamja ushtarake, Dritan? Nga pikëpamja ushtarake kjo marrëveshje për mua është e pavlefshme. Është një marrëveshje e bërë Jo nga pikëpamja ushtarake, është një marrëveshje e bërë nga pikëpamja politike e atij të cilit kemi në krye, pra një njeri i marrë ka vendosur që të blejë atje në Izrael, t'i japi një mbështetje Izraelit, t'i japi para Izraelit, miliona dollarë që i jepen një shteti fashist dhe terrorist si Izraeli, që vret gra dhe fëmijë. Dhe kjo është në kuadër të asaj që u arrit kjo marrëveshje, u nënshkrua kjo marrëveshje me Izraelin në momentin që Shqipëria u bë vendi i 64 në fondacionin e aleatëve të Izraelit, pra zyrtarisht. Po, po pse armatimet një grup që, që prostitutash në parlamentin shqiptar vendosën që të krijojnë edhe grupin grupin mbështetës ndërpartiak parlamentar të Izraelit në Shqipëri. Kjo është dhe armatimet që morën nuk kanë vlerë për arsye se armatimi që e para është shumë i shtrenjtë, pra një sistem top, pra ata kanë marrë dy tre tre lloj armatimesh. E para është bërë një marrëveshje për të blerë një top artileri tokësore, e cila është në nivelin e topit, pra hovicer është 155 mm. Ë një sistem, një top i tillë kushton minimalja 5 milion dollarë, pa llogaritur këtu predhat e artilerisë të cilat do të përdoren. Pra 5 milion dollarë një top, një bateri ka 6 topa. Në rast se ti do marrësh një bateri, do të shkojë i thonë 30 milion dollarë për 6 topa. E qartë. E para, e dyta. Ë do të blehet një lloj mortaje 120 mm, më edhe topin mund ta them pra që njerëzit ta shohin, topi quhet Atmos, kurse mortaja quhet Spear. Pra. Po. Mortaja është 120 mm, nuk është mortar tërheqëse, është mortar e, e montuar e vendosur në makineri, pra në makinë. Ë edhe kjo mortajë është një mortajë kushton shtrenjtë, pra sisteme që kushtojnë shtrenjtë të gjitha. Ë distanca e topit 150 mm varion nga 27 kilometra deri në 41 kilometra, por nuk besohet. Ai 41 është shumë herë më i shtrenjtë, e kalon shkon diku te 6.9 milion dollar. Nuk besoj një sistem, pra vetëm një, një sistem, një një tyt. Një tyt 6 milion. Ë nuk besoj që do shkojmë te kjo. Pra, te 40 km, mbetemi te 27-30 km, që është ai 5 milion dollarësh një tyt, pra 6 tyta 30 milion dollar. Edhe dy lloje dronësh, të cilët në fillim do të jenë me sasi të vogël 20 dron, 20 dron, edhe ata kushtojnë shtrenjtë, janë dron kryesisht janë dron zbulimi, pra nuk është se janë dron dron zbulimi. Janë dron zbulimi për fotografi, për kështu në të gjitha kushtet dhe mundësitë e motit. Edhe ashtu. Ë është një veprim është artileria është artileri vetëlëvizëse, pra është artileri e montuar në një shtrat makine, e cila po. lëviz. Ë unë pavarësisht se ti e monton dhe e merr artileri, neve kemi nevojë për mbrojtje kundërajrore dhe nuk kemi nevojë për artileri direkt për të parë. Pra ti nuk mund t'i mbrosh këto sisteme të cilat ti i ke po i përdor. Pra ti mund të montosh këto sisteme, po, po ti si do t'i mbrosh këto sisteme kundërajrore si do t'i mbrosh këto sisteme, pra ke kapaciteti është i mbrojtjes së sisteme plus janë sisteme shumë të shtrenjta. Unë do të jap vetëm një fakt, Polonia vjet hapi tendrin dhe ishte në dilemë të merrte sistemet izraelite apo të merrte sistemet koreane, koreano-jugore dhe vendosi më në fund që të marrë sistemin koreano-jugor. Dhe vendosja, vendimi i saj thotë për arsye teknike në radhë parë dhe për arsye ekonomike në radhë dytë, për arsye se sistemi koreano-jugor, që është K9-ta, kushton 3 milion dollar. Pra 2 milion dollar më pak. E qartë. Kurse edhe për arsye teknike sepse nuk i përshtatet, thoshte prodhimi izraelit pavarësisht se shkruan, thoshte ajo, që është për çdo lloj ë kohe dhe terreni, terrenit polak nuk i përshtatet dhe kohës polake nuk i përshtatet. Të njëjtën probleme kemi edhe neve. Pra mund të kemi të njëjtat probleme në lartësi të mëdha detare ti s'mund ta përdorësh atë, sepse në dimrit ajo mund të krijojë probleme, pra është e papërdorshme. Plus që mirëmbajtja është e shtrenjtë dhe çështja e prodhimit të këtyre pre, të predhave të atyre është shumë e shtrenjtë. Përdor dy lloj predhash, njëra është në rrollo është predha e vjetër e cila është M107, predha e vjetër M107 kushton aktualisht 5000 dollarë një predhë, prodhimi i saj. 5000 dollarë. Po, një predhë. Dhe përdoret për të goditur çfarë Dritan? Objektiva. Çfarë duash? Dhe fjala vjen në sa e ka fuqinë e shpërthimit, se duhet ta kuptojmë kështu në këto terma, se po shiko, po fuqinë e shpërthimit nuk e ka më të madhe se 60 metra. 60 metra, e qartë. Pra, ka qartë. Dhe përdoret edhe një predhë tjetër, e cila është predhë quhet L15 high explosive, pra me eksploziv të lartë, me sasi të lartë eksplozivi. Kjo predhë kushton 10000 dollar. Sot që flasim pra, kaq është çmimi i kësaj predhe që del nga del kosto. Pra, dhe ky topi Atmos mund të mbajë 27 predha, pra që të godasë një 27 predha, i ka në depozitën e vet i ka 27 predha, pra makineria. Pra do me thënë për 27 predha, në rast se do të shumëzojmë për 5, Pra ty do shkosh me diku rreth me 130 mijë dollarë do të kushtojnë vetëm 27 predha, pra është shumë e shtrenjtë kostoja. Për të për të mbajtur. E përdorimit dhe e mbajtjes. Ndërkohë që edhe për të krahasosh me sistemin koreano-jugor, sistemi koreano-jugor lëshon 6 predha për minutë, kurse ky sistemi izraelit lëshon 4 predha për minutë. Pra fuqia e zjarrit që ti lëshon është më e madhe për koreano-jugor se sa e kanë izraelitët. Dritan. Prandaj them që është vendim i vetëm kryeministrit pa marrë mendimin e forcave ushtarake shqiptare, e specialistëve ushtarakë shqiptarë, sepse nuk kemi pasur një imagjino Polonia është vendi i tretë në NATO. Është në një gjendje pothuajse lufte sepse është vendi i po, po, parë mbështetës ndaj Ukrainës dhe sërish hapi tender ndërkombëtar. Kurse neve blerjet ushtarake i bëjmë se vendos kryeministri, pra i teket atij, çohet në mëngjes, Edhe thotë, natën kam parë ëndërr dhe do blej këtë, këtë, do blej këtë radarin te Franca, do blej këtë te këta po, nazistët e Izraelit. Dritan, një pyetje. Më bën përshtypje ajo fjala një industri të pavarur të mbrojtjes dhe tek ajo pjesa do të doja të kuptoja A e komplikon raportin e Shqipërisë me Turqinë blerja blerja e këtyre armatimeve nisur nga biseda që kemi bërë bashkë? Unë mendoj që e komplikon raportin sepse ti po merr një industri rivale, pra po merr një industri izraelite e cila është një industri e shtrenjtë, është një industri e cila nesër do të mbesi dhe nuk do të funksionojë në çdo pikëpamje tjetër për arsye se do të vijë drejt Izraeli do të vijë drejt shuarjes, pra ti do mbetesh do në problem armatime dhe municione të cilat nuk kanë asnjë vlerë, as nga ana taktike dhe as nga ana operacionale dhe ti mbetesh pa mbështetje për një periudhë 20-30 vjeçare, pra sepse ti kur e blen një top, ti e blen nuk e blen për 5 vjet, ti e blen për një periudhë që ti llogarit që unë për 30 vjet tjera nuk do blej më armatim tjetër, pra këtë do të mbaj këtë sistem. Dhe në rast se ti do shkosh nesër në një rritje të sistemeve të tua, ky është një sistem shumë i shtrenjtë për ty. Ndërkohë që normalisht që prish këtë marrëdhënie me turqit, ajo sistem, ajo çështje e industrisë pavarur të mbrojtjes bëhet llaf që një pjesë të atyre dronëve që ata po t'i japin që ti t'i ripro ti të arrish t'i prodhosh më mbrapa vet, edhe për çështje të predhave të artilerisë, por predhat e artilerisë sërish do të shkojnë edhe më shtrenjtë sepse Izraeli, pse? Sepse ti të kërkosh për predhën e artilerisë, e para ti duhet marrësh që nga çeliku, që nga hekuri, neve nuk i posedojmë, pra s'kem nuk prodhojmë më vetë, do t'i marrësh nga jashtë, lëndën e parë, do marrësh nga jashtë TNT-n për ta prodhuar, të duhet celuloza, të duhet gjë, neve nuk prodhojmë asgjë nga këto, të gjitha janë jashtë dhe të gjitha këto për t'i prodhuar këto, i prodhojnë celulozë dhe të gjitha këto vende të cilat aktualisht janë nën sanksione, siç është Kina, siç është Rusia, pra ti nuk ke ku t'i gjesh këto. Dhe ti do t'i marrësh nga dorë e tretë, do të karë, do t'i marrësh nga India, nga gjëra dhe këto do ta shtojnë vlerën e kësaj e kësaj predhe. Pra neve një predhë e tillë do na dali më shtrenjtë sa i del Izraelit. Pra ajo predha 5000 euro që i del 5000 dollarë që i del Izraelit, ne mund ta dali 7000 dollarë. Dakord, dakord. Pra këtu është gjithë problemi që ti e ngre këtë, po si do ta mbash, me cilat kapacitete do ta mbash, cilat janë kapacitetet ekonomike që ta mbash. Prandaj them çdo lloj veprimi është bërë në mënyrë të pamenduar, të paanalizuar, qartësisht dhe mirë. E dyta, ti nuk mund të marrësh ne marrja e këtyre armatimeve, ndërkohë që ti nuk e përcaktuar për çfarë e ke ushtrinë tënde. Pra ti duhet të përcaktosh qartësisht një herë për çfarë na duhet ushtria, pra është vendim strategjiko-politik, ushtria për çfarë na duhet? Na duhet për mbrojtje. Atëherë për mbrojtje nga kush? Përcakton armikun. Kush është armiku jonë që duhet për mbrojtje? Atëherë në momentin që ti përcakton armikun, si do ta organizojmë këtë ushtri? Pra ti organizon strukturën dhe mbi bazën e kësaj strukture ti pastaj fillon edhe blen armatimin. Këtu kemi del një person se i teket atij, çohet në mëngjes, edhe thot unë do blej këtë nga Izraeli se ja ofrojnë izraelitët dhe këto janë kompani, kjo është prodhim, kjo është kompani shtetërore dhe çdo lloj paraje që neve japim Domethënë që i japim ndihmë shtetërore Izraelit që të vazhdojë genocidin e tij në Gaza, i cilin po e vazhdon përditë. Dritan. Dhe ne, shteti shqiptar sot, i cili ka rënë në duart e këtyre banditëve të majtë, vazhdon të ketë marrëdhënie me shtete genocidiale, me Izraelin dhe me Serbinë. Janë dy shtete genocidiale, të cilët kryeministri jonë i ka bërë për vëllezër. Dritan, ndërkohë marrëveshja me Italinë nuk e di a e ndoqe apo ke ke informacion? Shiko, me Italinë nuk ka marrëveshje ushtarake, pra janë thjesht marrëveshje politike, ekonomike. Normalisht Italia duhet të jetë është lënë mbrapa, neve kemi.